Zoti President, si e shihni qëndrimin ose ngritjen e çështjes për pasaporta shqiptare nga ana e presidentit të Kosovës zoti Hashim Thaçi, si kundër përgjigje ndaj Bashkimit Evropian kërshi liberalizimit të vizave? E kam mirë kuptuar kërkesën publike të presidentit Thaçi si një apel për një zgjidhje sa më të shpejtë të çështjes së liberalizimit të vizave dhe jo si një alternativë reale për tekalimin e këtij ngërçi apo izolimi të qytetarëve të Kosovës nga një proces ku janë përfshirë gjithë vendet e rajonit prej kohësh, sepse jo vetëm që nuk është e drejtë do të përshëhum që qytetarët e Kosovës të vazhdojnë të kenë këtë pengesë, por njëkohësisht besoj se marrja e shtetësisë shqiptare nuk do të ishte asnjë zgjidhje për të lehtësuar lëvizjen e tyre drejt vendeve të zonës Schengen, për arsye se vetë Shqipëria është një vend që është detyruar të tregojë kujdes të vazhdueshëm përsa i takon gjithë detyrimeve që burojnë nga zbatimi i liberalizimit të vizave. Pra do të ishte lëvizje jo produktive, do të ishte lëvizje jo racionale, dhe nga cila jo vetëm qytetarët e Kosovës do të përfitonin, por do të mund të dëmtoheshin edhe ata të Shqipërisë. Kjo që besoj se ky qëndrim është një mesazh për një sensibilizim më të madh dhe ndërkombëtar, besoj edhe europian, për të dhënë zgjidhje kësaj çështje, e cila sikurse e dim është lidhur prej disa kohësh me i çështje tjetër, që është ajo e zgjidhjes së demarkacionit me malin e zgjidhje. Unë shpresoj dhe uroj që tani pas përfundimit të zgjidhjeve vendore në Kosovë, qeveria e re në bashkëpunim edhe me opozitën të gjejmë mënyrën për të ecur përpara dhe për të zgjidhur vetëm çështën e demarkacionit përfundimisht me malin e zi, por edhe për të patur mundësinë për të përfituar liberalizimin e vizave për gjithë qytetarët e Kosovës.